Ditën e sotme, Lëvizja Socialiste për Integrim Durrës ka denoncuar nëpërmjet një postimi në rrjetin social Facebook fenomenin që po ndodh me mbetjet inerte të ndërtesave të shembura si pasojë e tërmetit të nëntorit 2019. Kjo forcë politike e cilëson masakër mjedisore hedhjen e tyre në kalatën e ish peshkimit në portin e Durrësit. Skandal. Prokuroria të çoi përpara drejtësisë abuzuesit nis postimi duke vazhduar. Mbetjet inerte të godinave të prishura nga tërmeti 26 nëntorit 2019 hidhen barbarisht në kalatën e ish peshkimit në portin e Durrësit. Kjo masakër historë dhe veprim antiligjor bëhet me aprovimin e autoriteteve portuale për kace dhe më gjër. Mbi këto mbeti inerte po planifikohet shtrimi një kalate të paligjshme dhe absolutisht jashtë kriterëve të ndërtimit dhe në kundërshtim me planin strukturor të portit. Lëvizja Socialiste për Integrim Durrës kërkon ndërhyrjen e organit akuzës për problematikën e krijuar. Prokuroria të ndjek urgjentisht çështjen dhe të vendos përpara drejtësisë fajtorët e këtij krimi të rëndë dhe të paligjshëm. Përfundon ky postim i shoqëruar me foto që ka në fokus këtë problematikë.